bashkohësi dhe biografët e portretizojnë Duqen si njeri të pangopur dhe të çmendur pas seksit. Produkti kësaj babzie seksuale ishte dhe Elena Kurti, vajze fundit biologike e ti. Megjithse vogël, ajo ishte dëshmitare e momenteve kaotike dhe misterioze të arrestimit të Duqes, 27 prill 1925, gjatë arratisjes së Dongos. Ishte në makinë blinduar e ulur pran babait saj, përpara se ai të hynte në kamionin gjerman, ku u kap dhe u bllokua. Elena lindi nga lidhje Duqes me një rrobaqepse milaneze. Elena Kurti zbuloi se ishte vajze e diktatorit vetëm kur mbushi 18 vjeç. Më parë nëna e saj, Angela Kukjati, një rrobaqepse milaneze me të cilën Mussolini pati një lidhje në fund vitit 1921, kur ai ishte 38 vjeç dhe ishte drejtori Popolo d'Italia, ja kishte mbajtur të fshehtë. Kukjati dhe Duqe u takuan kur gruaja shkoi t'i kërkonte ndihmë për të nxjerrë nga burku burrin e saj. Bruno Kurti për arsye politike. Nga martesa Duqes me Rakelen, Mussolini pati 5 fëmijë: Eden, Vittorio, Bruno, Romano dhe Anna Maria, por kishte edhe trashëgimtarë të tjerë të fshehtë. Një temë që ka qenë temë shumë librave ndër vite, sipas edhe të kës që ka sjellë këto detaje, të gjithë përmendin edhe Elena Kurtin, ndonë se ajo nuk është njohur kur. Me gjitha të, Mussolini donte ta njihte edhe gjatë Republikës Sociale, e priste atë çdo tente në Salo. Elena punonte në sekretarinë e Pavolinit. Clareta Petacci ishte e bindur se kjo vajzë bjonde ishte aventurë e tij dhe urdhëroi që ta largonin. 27 prill 1925, gjatë arratisjes së Dongos, ajo ishte vajza bjonde, të cilën partizanët e gjetën makinë blinduar me të cilën udhëtonte Duqe në momentin e kapjes. Petacci ishte në një makinë tjetër me vllajin e saj, Marcello, dhe kur e pa i bërtiti, skena u kujtua nga Pasquale, filmin e tij Clareta, në vitin 1984. Ajo kaloi 5 muaj në burg dhe më pas emigroi në Spanjë, ku ndërtoi jetën e saj. Ajo u kthye në Itali rreth 20 vjet më parë dhe në shumë raste ndërhyri në televizion apo media për të rritreguar historinë e saj dhe mbi të gjitha oret dramatike të Dongos. Ajo gjithashtu shkroi edhe një libër me kujtime rreth këtyre ngjarjeve. Bashkëpunëtorët e afërt tregojnë se oreksi seksual i Duqes ishte shumë i madh dhe e vetmja dashuri që kuptonte ishte përdhunimi. Ai kishte nevojë për mbi 4 gram ditë. Dhe ndonjëherë kishte raste që kishte më shumë se 10 dashura të rastishme. Pasi erdhi në pushtet në vitin 1922, stafi i tij ishte porositur që të seleksiononte letrat e adhurueseve femra, shumica gratë martuara, dhe të përzgjidhni kandidatet më të mundshme për seks. Ai merrte shumë propozime të tilla çdo ditë. Seksi me Duqe nuk zgjaste më shumë se 5 minuta dhe ai nuk kishte ndonjë interes në kënaqësinë seksuale të partneres. Preferencat e tij ishin kryesisht femra të rendit ulët. Në fakt femrat e fuqishme trendin, siç ndodhi në një rast me vajzën e mbretit, princeshën Maria Jose, e cila tentoi ta joshte, por ai nuk reagoi. Femrat që rezistonin e eksitonin më shumë. Në një letër ai përshkruante se si përdhunoi një virgjeresh të re. Pas gati 2 vjetësh të pushtimit të Shqipërisë, Benito Mussolini apo Duqja, siç njihet ndryshe, shkel për herë të parë në vendin tonë. Qëllimi i kësaj vizite inkognito dhe të mbajtur tepër sekret nuk ishte Shqipëria, por fronti i luftës italo-greke, ku punët po shkonin keq e më keq. Ardhja e tij e beft ishte ngritje e moralit të rënë për tokë të trupave fashiste, të cilat po psonin disfat pas disfate me grekët. Lajmi i vizitës Duqes në Shqipëri u bë i ditur më 10 maj 1941, pas gati një muaje gjysmë, kur ai kishte mbritur në Rom. Për nder ti dhe të rëndve në luft në lartësit e tërpanit Beratit më pas u ngrit një memorial gigant, por që fatkeqësisht u prish nga mentaliteti i kohës. Po kështu një memorial i bukur, por që edhe ky psoi fatin e të parit. Ka qenë varrezat e ushtarëve italianë në Uznov të Beratit. Duqja qëndroi në Shqipëri 18 ditë duke vizituar gjithë vijin e frontit luftimeve. Sipas një ditari të komandës eprore të fuqive të armatosura të Shqipërisë, mësohet se Mussolini nisur nga bari në mbritjen në aeroportin e Tiranës më 2 mars 1941 në orën 10:05. Aty u prit nga generali Cavallero, më këmbësi përgjithshëm i Akomoni dhe nga general Ranza, pa ndaluar fare në Tiranë, por
fare pak në ndroq, ku ishte komande bersalierve të regjimentit par Italia, a ju njështë me njëherë drejt Rehovës së Beratit. Në Beratu të tyrua këndroj përkosisht me disushtarve divizionit bari, që ishte vendosur në dy anë të urës së Goricës, për shkak të bombardimeve që përbënin aleatët në qytet. Pas këti pushtimit shkurtër dhe pushimi, në mesdit gjëndet në Rehovë, ku u përpojt për të dhënë zemër oficerve të mbledhur aty. Në orën 15 ai u nis nga Rehova dhe gjatë rrugës së Fierit kaloi në reviz divizionin Siena. Natën e kaloi në një repart vendosur në periferi të qytetit të Vlorës. Më 3 mars, Duçja u nis drejt dhëmblanit të dhe tërpanit, duke kaluar në reviz të regjimentin Lupi di Toskana, regjimentin 67 fanterist të divizionit parë Legnano, si dhe duke marrë pjesë në një mesh fetare të oficerve në dhëmbla. Në mbrëmje u kthye përsëri në pozicionin 22 në periferi të Vlorës, që u bën në një farë mënyrë rezidencë e tij ditëve të qëndrimit në Shqipëri. Më 4 mars, Mussolini niset në Bari, në një ditë të ngjeshur takohet me këmishat e zeza që po marshonin drejt qytetit dhe me detashment të divizionit Bari, që ndrojnë spitalin ushtarak numër 482, edhe në pasëngri mëngjes me punëtorët që po ndrejt një rrugën për në ujë të zi. Në Rehov bizedoj gjatë me general të komandave të truparmatave të 4 dhe të 8 të divizioneve Pinerolo, Gagliari, Puglia, Bari, Centauro, në mbrëmje u kthye në bazë, në Vlorë. Më 5 mars Mussolini shkoi në zonën e Devollit ku vizitoi vullnetarët shqiptar, u kthye në Kuqov ku hungri drejt në selin e Aipas, shkoi përsëri në Bari, në Berat. U interesua për të plagosurit dhe pasi kaloi në revist Lancieri di Milano, u rikthye në pozicionin 22 pranë Vlorës. Më 6 mars Duçja shkoi në Dhërmi, ku vizitoi spitalin ushtarak, u rikthye në llogarak ku qëndroi në observatorin detar. Më pas vizitoi qendrën e spitaleve Dukatit dhe kaloi në revist regjimentin e 18 të fanteris Akuoj. Po kështu bërin shushitës me legionin e 15 të këmishave të zeza, të Breshjas dhe pastaj në Brataj me fanterin 77 lupi. Duke u kthyer në rezidencën e tij mbas ditë asistoi në ushtrimet e artitëve dhe vizitoi spitalin numër 118. Më 7 mars në orën 10 Mussolini takon përfaqësi të fshatarëve, të cilëve u dhuron një shkollë ku vë dhe gurin e parë të themelit. Natën e kaloi në një bazë tjetër, në pozicionin 34, në afërsi të Beratit. Më 8 mars shkoi përsëri në Rehovë në një rutinë takimesh me oficerë dhe ushtarë dhe fjeti po në pozicionin 34. Më 9 mars asistoi në veprimet luftarak, qëndroi gjithë ditën llogore, po këtë gjë bëri edhe më data 10 dhe 11 mars. Më 12 mars, Mussolini i shoqëruar nga generali Pricciolo shkon në Elbasan, ku bisedoi me komandantin e armatës së 9, generalin Pirzio Biroli. Në orën 19:45 u kthye në pozicionin e mbarshëm në Vlorë. Më 13, 14 e 15 s'ka gjë për shnuar dhe si duket vizitës ti ka ardhur fund, qëndron gjithë ditën në observator dhe hap bukë me ushtarët. Më 16 mars, para dite dhe pas dite, Mussolini priti generalit e ti. Më 17 mars kalon edhe njëherë nga Elbasani. Më 18 mars shkoj në Gramsh, inauguroi urën mbi Devoll dhe shkoj në spitalin e Liçës. Më 19 mars Duçja u interesua për fortifikimet mbrojtëse dhe për rrugët. Më 20 mars viziton spitalet e Krushtes dhe shkoi deri në Liqen e Ohrit. Në kthim dëgjoi raportet e generalit. Më 21 mars kryeministri fashist u rikthye në Rom, i pakënaqur dhe i dëshpëruar nga ajo që pa në frontin e luftës. Bilanci i luftës italo-greke është tepër tragjik, por është interesant fakti se ai ishte pak a shumë edhe i barabartë. Italia kishte të brarë 13.755, të plagosur 50.874, të sëmurë 52.108, ndërsa Grekia kishte të vrarë 13.755, të plagosur 50.874, të sëmur 52.108. Këtë informacion detajuar e ka sjellë autori Zyliftar Hoxha në publikimin e gazetës Orakujt e Tomorrit. Po historisë së Duçjes nuk i vjen fundi këtu, ato janë të shumta. Le të themi se gjithë pushtetarët e fuqishëm janë të ngarkuar me mëkate, besoj edhe sundimtarët e Shqipërisë, pavarësisht se ngurojmë të flasim për ta. Faleminderit.